Sa pëlqen. Pastaj se na pëlqen gjithë 100%, nuk na pëlqen. Mund na pëlqej edhe 20%, edhe 30%, pastaj mas fuqisë që ka. Sepse seksi do një moshë të re, që është mosha 20 vjeçare, 22, 26, 27, më tutje nuk ke. Nuk ka më vlerë se është e konsumume. Për mu personalisht, unë them të vërtetën që jam 39 vjeç, po shkoj 40. Unë do të gjetë që unë preferoj. E kom gjetë dyri diku, po me këtë moshë du të maj me kontratë. Se... Që do këtë ajetë që në pëlqimu? Njëri ju më tepër të këtë zemrën e pastër. Ja, edhe nga ana fizike të tjetë shumë e pasër dhe e sinqert, e qiltër. Pëse edhe femra qiltër, edhe mashkën më nësjeni i sinqert dhe i qiltër, nuk shkënjoni me tjetërin. Sepse dy faza jone me tjetërin bëjnë masë, edhe do t'i rush masës që mës djegi pyllin. E kupton, do t'i e shumë i tërheqëshëm, se vërtet ti mund të shkush me dike, ose mund të shkush me dike. Do t'i tërheqësh, pas të tërhoqë armën, nuk e vret armë ikunë.